Në kuadër të planit operacional policor të koduar plazhi Ilir, policia kreu kontrole në vijën bregdetare me qëllim lirimin e hapësirave publike në plazhe. Lirohet hapësira në vijën bregdetare në Gjipe. Procedojnë penalisht dy shtetas të cilën ndërtuan pa lejen e organeve kompetente dy struktura druri Beach Bar dhe zonë hapësirën publike në këtë zonë të mbrojtur duke vendosur çadra dhe shezlong. Sekuestrojnë 120 çadra dhe shezlong. Në kuadër të planit operacional për kontrollin e vijës bregdetare dhe lirimin e hapësirave bregdetare të zaptuara në mënyrë të kundërlishme, nga subjekte të ndryshme që ndërtojnë paleje dhe vendosin çadra dhe shezlong, Komisariati i Policisë Simar dhe stacioni i policisë Dërmi referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasit LSH dhe AZ, të dy banues në Dërmi. Shërbimet e policisë në bashkëpunim me policinë bashkiake i Marr kanë liruar hapësirën publike, duke hequr 120 çadra dhe shezlongët që ishin vendosur pa lejen përkatëse në Gjipe. Gjithashtu nga ana e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura për këtë rast është vendosur masë administrative, si dhe masë plotësuese për kthim në gjendjen fillestare të hapësirës së zaptuar në mënyrë të palishme nga këta dy shtetas. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Operacionet policore Coastline dhe plazhi Ilir do të vijojnë intensivisht në qarkun vlorë.